ishin frumet e Partisë Demokratike me të cilat kryetari i kësaj force politike zoti Lulzim Basha zhvilloi takime organizative përpara zhvillimit të protestës së radhës të shtunën e 13 prillit. Kryesia e Partisë Demokratike, grupi i ish deputetëve dhe Këshilli Kombëtar zhvilluan takime organizative në ndritimin e zotit Basha, i cili i ka kërkuar antarësisë që protesta e 13 prillit të jetë më masive se dy protestat kombëtare të kaluara, ajo e 16 shkurtit dhe e 16 marsit. Mbledhja e kryesisë dhe grupit të ish-deputetëve demokrat nisi në orën 11 të paradites, takim gjatë të cilit kreu i demokratëve Basha ka kërkuar mobilizim kapilar të strukturave të partisë. Që pas djegjes së mandateve, PD ka një rritje të më njëhershme edhe mes të pavendosurve. Jemi shumicë absolute në çdo sondazh, të pavarur, vendas dhe të huaj. Duhet ta përkthejmë sa më shpejt në votë këtë mbështetje të shqiptarëve. Për këtë arsye, pjesëmarrja e lartë në protestë ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Por organizimi për tubimin e pasdites së 13 prillit duket se nuk do të ndaloj demokratët në mbajtjen e protestës tashmë të përjavshme përpara godinës parlamentare gjatë zhvillimit të seancës plenare.